Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu ka treguar se kush do të ketë jetë pas disa viteve do të shohë kundërshtime dhe fitne. Prandaj na ka porositur për kapje të fortë pas sunetit dhe për ecje në rrugën e sahabeve, duke u kapur pas sunetit të halifëve të drejtë. Ecja sipas sunetit dhe në udhën e selefëve të devotshëm është rruga për në xhenet. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ju kam lënë në rrugë të bardhë, ku edhe nata është e qartë si dita, prej saj devijon vetëm dikush që është i shkatruar. Pastaj ka sqaruar se një prej shkaqeve më të mëdha të shpëtimit është largimi nga bidatet dhe shpikjet në fe, si dhe largimi nga njerëzit e bidatit dhe devijimit. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa iyyakum wa muhdathatil umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Ruhuni nga shpikjet në fe, se secila shpikje është bidat dhe secili bidat është devijim. Ruhuni nga grupet dhe njerëzit e devijimit dhe bidatit në mënyrën më të fuqishme, sepse rrugët e tyre ju largojnë nga rruga e Allahut. Ka thënë Allahu i lartësuar, kjo është rruga ime e drejtë, prandaj atë ndiqeni, e mos shkoni rrugëve të tjera që t'ju shmangin nga rruga e tij. Kjo është ajo që ju porosit ai për të ruajtur nga të këqijat.